Shëndetit shikues të nderuar, mirë se po takojmë me këtu në Syt Shtate. Bashkë jemi me kryetarin e Malisheve, Sekrem Kastrati, me të cilin do të flasim për projektet në Malishev, konkretisht për projektin Malisheva Urbane, se çka përmban. Ajo do të kuptojmë tani në vijim. Ndërun falënderit shumë për kohën e juve. Mirëmëngjes. Malisheva Urbane nisi këto ditë. Çka është kjo Malisheva Urbane? Çfarë lloj projekti? Sigurisht që Malisheva Urbane është njëri prej projekteve i trajtuar me pjesë të ndara të qytetit. Ne kemi filluar në rrugën Ibrahim Mazreku, njëri prej segmenteve më kryesore të komunës sonë, i cili projekt ka qenë, përveç që i mirëpritur nga qytetarët e biznesit të asaj rruge, ka qenë i mirëpritur nga të gjithë qytetarët e komunës Malishevë, sepse tani më ne veç jemi zotuar në garën tonë të fundit elektorale për një Malisheva Urbane dhe ky projekt dhe projekte tjerë në vijimësi që do të vinë, do të pasqyrojnë dhe do të karakterizojnë apo do të jetësojnë Malishevën Urbane. A është rregullim vetëm i rrugëve apo çka përmban tjera? Sigurisht që Malisheva Urbane përveç rregullimit të rrugëve, sheshit të dëshmorëve dhe infrastrukturës tjetër nën toksore dhe mbi toksore, nënkupton edhe hartimin e zonave tjera urbane të komunës sonë. Mirë po, tash për tash që të i kemi një projekt detal për të gjitha zonat e komunës Malishevë, po e presim hartimin e hartave zonale nga Ministria e Planifikimit Hapësinor në bashkëpunim me komunën. Kur kjo të jetë gati, atëherë ne do të jemi edhe për pjesë tjera të qytetit ku do të përsaktohet etazhiteti i ndërtimeve dhe specifika tjera të urbanizmit. Thoni që ka edhe nën toksore, punime nën toksore, çfarë përfshin këto, var tunela apo për lokale, për parkingje apo çka përmban ato nën toksore? Tani më në rrugën Ibrahim Mazreku ne kemi filluar fazën e parë të implementimit të këtij projekti. Faza e parë nënkupton ndërtimin e infrastrukturës nën toksore që kuptohet trajtimin e ujrave atmosferik, trajtimin e ujrave të zeza apo fekal, kablot e energjisë elektrike, kablot e teknologjisë informative, fibrat optik të internetit dhe gjërat tjera të cilat janë të ndërlidhura me infrastrukturën nën toksore. Kur gjithë kjo të bëhet, atë përfundon faza e parë e implementimit të projektit. Faza e dytë nënkupton asfaltimin dy shtresor të kësaj rruge, trajtimin e të trotuarëve, lirimin e zonave apo të zonave publike, në fakt se ne i kemi përgjatë kësaj rrugës se kemi të uzurpuar disa zona nga disa biznese, e kur bëhet trajtimi i trotuarëve, i asfaltimit, i ndriçimit eficient dhe shportave dhe hapësirave tjera të hapësira publike, ne do të lirojmë edhe këto hapësira të cilat tani. Do të bëhet në kuadër të projektit Malisheva Urbane, do të jetë edhe sheshi. Ku do të paraqitet sheshi dhe çfarë pritet të përmbajë? Kjo sheshi dëshmorëve është si të them esenca e Malishevës Urbane, sepse projekti do të fillohet edhe do të bëhet një projekt. Ne tani me dje kemi nënshkruar kontratën e kemi hartuar projektin. Në ky projekt parashëh garazha nën toksore, mas kësaj hartimi apo trajtimi i sheshit të dëshmorëve me rrugë të tjera përcjellse, sigurisht që do të ketë edhe në kalim i rrugës kryesore përgjatë rrugës Baj dhe Kiev, edhe sigurisht që do të përfshijë të gjitha elementet tjera të këtij projekti që sipas historisë së Malishevës është njëri prej projekteve gjigante të Malishevës Urbane. Ne do ta kemi rastin që ta prezantojmë sot apo ditëve tjera në vijim hartimin e se ky projekt që ka parashëh për implementimin e tij. Me krenari apo me përgjithësi them që ky projekt është shumë kohë është trajtuar, shumë kohë është diskutuar duke e por interesat të gjitha si të kalimtarëve, si të komunikacionit, si të biznesit. Pse është e nevojshme ky lloj projekti dhe çka lehtëson dhe mundëson tek qytetarët ky lloj projekti? Komuna Malishevës tani më është në fazën kur i duhet trajtimi urbanistik. Ne gjithsesi duhet që komunën tonë tashmë ta trajtojmë me elemente urbane. Përveç ne që duhet ne të gjithë të mendojmë në aspektin urbanistik, duhet edhe ta ndërtojmë Malishevën.
Prandaj është e jashtëzakonisht tepër e rëndësishme që në këtë mandat të fillohet apo të vihen bazat e malishevës urbane, se sot do të mund të realizojmë në tërësi, ndoshta kjo është pamuse për urbanizmin që doherë zhvillohet dhe shkon në drejtimin e tij, po e rëndësishme jona është që ne të fillojmë me elementet urbanistike, sikur që thash sheshi dëshmorëve, rruga e Ibrahim Mazrekut, rruga e Emir Krasniqit, rinia kombëtare, edhe të gjitha rrugët tjera të cilat janë të tashmë janë të domosdoshme për për sa kohë do të përfundojë dhe sa është buxheti për këtë projekt madhor. Projekti i rrugës Ibrahim Mazreku parashihet që faza parë të përfundojë në fund të dhjetorit, ndërsa faza dytë dikun ka fundi pranverës së hershme. Sepse konsiderojmë që kur është fluksi më i madh i qytetarëve, konkretisht i mërgimtarëve tonë, ne veç rrugën ta kemi të lirë dhe ta kemi të projektin të realizuar. Besoj që deri më tash punimi janë duke shkuar mirë, sepse po punohet me dy ndryme. Ne kemi kërkuar nga operatori ekonomik që përveç ndrimit të rregull, ndrimit të parë të punë edhe natën, kështu që deri më tash ka punuar natën dhe dinamika e punës aty është duke shkuar mirë. Besoj që këto që po themi veç do të fundi dhjetorit dhe përfundimi i pranverës së hershme projektit të rrugën Ibrahim Mazreku. Po për sheshin ku pritet të nisë? Për sheshin ne kemi nënshkruar kontratën për projektin, ndërsa në vazhdim do të procedohet përmes procedurave prokurimi edhe realizimi i tërësishëm i këtij projekti. Tash për tash nuk e di koston e tërësishme të këtij projekti, mirë po besoj që do të jetë i parashtruar konkurrencës së tregut dhe konkurrenca e tregut e korrigjon edhe çmimin e korrigjon edhe a është financim direkt vetëm i komunës apo edhe nga niveli qendror? Deri më tash rruga Ibrahim Mazreku është tërësisht i financuar nga buxheti i komunës Malishevë, po sigurisht që edhe sheshi dëshmor do të trajtohet nga buxheti i komunës Malishevë, sepse është bëhet fjalë për qendrën e qytetit, bëhet fjalë për bërthamën apo për elementin më themelor të pjesën më themelore të. Sa ka buxhet komuna për këtë këto projekte madhore, duke ditë tash që edhe janë shtrejtuar elementet ndërtimore, sepse ka pasur si shkak i krizës. Ne buxhetin komunal për investimet kapitale kemi 5.2 milion, që shumica projekteve tona janë 2 vjeçare, janë 3 vjeçare, që nuk kupton që edhe buxhetet në vijim të jenë pjesë e këtyre projekteve, dhe planifikimet tona buxhetore dhe financiare tregojnë që këto projekte janë të mundshme të realizohen përmes buxhetit komunal. Cilat janë vështirësitë për me realizuar këto lloj projekte, sepse sigurisht lypset nevoja për zgjerime të hapësirave, të rrugëve, të sheshëve, përmendet çështën e uzurpimeve, a ka të lashe të tjera? Të lashe të tjera nuk pres përveç kushteve atmosferike, ndërsa lirimi i hapësirave publike, besoj që tashmë edhe subjektet afariste që operojnë në para të zonë, tashmë janë të vetëdijshme që ajo hapësirë duhet të lirohet, sepse është e komunës dhe duhet ju takoj qytetarëve. Prandaj besoj që mirëkuptimi i të gjitha këtyre personave tashmë veç jemi në mirëkuptim me sipër, që deri më tash kemi konsideruar si vështirësi, ndërsa tash etutje besoj që edhe kjo vështirësi do të eliminohet, sepse vetëdijësimi i qytetarëve dhe i bizneseve është në nivel të kënaqshëm, sepse e konsiderojnë që nuk mund të operojnë në një hapësirë që nuk është e tyre. Këto ditë keni votuar edhe buxhetin me 18 milion euro. Sa u mjafton dhe sa do të shkojnë për këto projekte të madhore të Malishevës urbane? Po, buxhetin keni aprobuar në asamblinë komunale dhe besoj që ky buxhet nuk do të mjafton për realizimin të gjitha kërkesave që kanë qytetarët e komunës sonë, apo për të gjitha ambicjet tona për të shkuar më lart. Sepse është buxhet solid, jo ku me ditë sa i madh për realizimin e këtyre të gjitha këtyre qëllimeve dhe objektivave tona që kemi përpara, por besoj që me një ndarje të buxhetit me prioritete, sikur që shtam se Malishevën urbane e kemi trajtuar si prioritetet përmes buxhetit, sepse kemi konsideruar që tashmë ka ardhur koha që Malisheva të ketë projekte gjigante në shesh edhe në rrugë kryesore. Sepse është momenti i fundit që kjo administratë apo ky mandat njëkohësisht i kësaj qeverie është momenti i fundit që ne të reagojmë në elementet urban edhe në Malishevën tonë, e cila prej kohësh ka qenë, si më thonë,
në një farforme e anatemuar nga të gjitha sistemet si me hershme për eshto pas luftën ku ne kemi munduar pak a shumë. Ju keni bërë lloj prioriteti edhe çështën e asfaltimeve të rrugëve. Ka shumë rrugë të pasfaltuara në Malishev që ka nevojë. Sigurisht që kemi shumë rrugë për fshatra, mirë po një pjesë të madhe të kësaj infrastrukture veç tashmë veç kemi rrumbullaksuar. Dikon 75 deri në 80% të rrugëve tona në fshatra kemi rregulluar. Kemi investuar shumë në trotuare, në ndryshim publik, në asfaltimin e rrugicave në përfshatra dhe besoj që tashmë ka ardhur koha që buxheti i komunës të dedikohet më shumë qendrës, më shumë qytetit Malishevës. Kryetar, përveç kësaj e pash që keni marrë vendim që të ndalojnë këtu lloj shisha bar të kafenet, të lloj pijet e trive, më thënë ashtu, si u marrë kë vendim dhe pse u pa dhe në cilat zona do të ndalohet kjo? Duke parë që disa biznese e deformojnë idenë e biznesit tyre. Dhe disa biznese kanë hapur disa lokale në afërsi të shkollës mesme dhe të shkollës fillore dhe ofër institucioneve publike e që informatat flasin që në ato lokale bëhet kështë përdrimi i këtyre biznese për kacirë të shisha barëve me përdrimin e të nëzonsave, një numër madhë nëzonsave shkojnë për këtë lokale, pra ndaj kemi pas një agrim edhe nga prendrit, edhe nga qytetarët që këto biznese të ndalohet puna atyre në afërsi të shkollës për kacisht institucionet tjera publike. Pra ndaj, ne kemi nxjerrë një vendim ku kemi ndaluar punën e shisha barë në një larsi prej 400 deri 500 metra, larsi aerore, dhe besoj që do tjetë me jaftushme që fëmijët tonë mos të gravitojnë në këto lokale ku është hapi parë për një deformim të... A ka hyrë në fuqi? Jo, nuk ka hyrë këtë vendim fuqi, sepse po e presim miratimin nga Ministria e Administratës dhe Pushtetit Lokal, ku ajo është, me një farëformë, është obliguar që të korrigjojë ligjshmërin e të gjitha vendimeve, akteve tjera në ligjor që nëzirën nga Asamblejtë Komunale. Përndaj po e presim edhe konfirmimin nga Ministria përkatëse respektive që të na aprovoj këtë vendim që sigurisht që thashmë rreth është shumë i rëndësishëm që fëmijët tonë të kenë një mjedis sa më të mirë dhe komod dhe të orientohen ka mësimet dhe ka agjendat e tyre e moshës tyre. E qartë. Përveç kësaj, kryetar, në momentin kur publikohet që jeni sot mysafir, kanë shkruar nga Caralluka, fshati Caralluk, për çështjen e furnizimit me ujë. Ato thonë që ka sistemi është i shtrirë për ujë gjatë gjithë verës dhe aktualisht sot nuk kanë ujë. Çka po ndodh me furnizimin me ujë? Sigurisht që njëri për fshatrave i cili gjatë periudhës verës, po ndoshta edhe periudhat tjera të vitit, nuk jemi as ne të kënaqur me furnizim të atij fshati. Po fshati i Caralluk furnizohet me ujë përmes sistemit të pompimit, që burimin është në fshatin Baj. Dhe pompat të cilën kanë qenë të instaluara në këto pika ku ne furnizohemi, kanë qenë të stërvjetruara dhe gjatë kësaj veri kemi pas defektet mëdhaja të këto pompa. Ne i kemi sanuar dhe i kemi ndrua këto pompa, tashmë veç që në pompa të reja, mirë po gypi themelora, po në principal, kryesor që e furnizon prej Bajës deri në fshatin Caralluk është i vendosur para 16 vjetëve dhe është një kualitetit jo të mirë dhe tash ne kur e kemi rritë presioni për mes pumpave të reja, kë gëpë po pelcet dhe po shpërthen dhe ne vazhdimisht po shkojmë me sanim, pandaj kjo është aja që ka kemi pas, në fshatin të du kemi pas pengesa të frunzimin. Rritet shpejt të vje uja aty ne? Sigurisht ne në bashkëpunim me Hidro Regioni Jugorë që është kompania publike përgjetëse që të sanoj dhe së bashku me komunën, është përgjetëse për frunzim uj, përbën përpjekët e maksimale që të rrisim kapacitetet tona edhe për fshatin Caralluk, po edhe për fshatat të tjera për furnizimin e pijes. Këto ditë keni nënshkruar një marrëveshje me memorandume me komunën e Kumanovës në Maqedoninë të Veriut, ku keni iniciuar një lloj bashkëpunimi ndërkufitar. Çfarë lloj bashkëpunimi është kjo ndërkufitar mes komunës tuaj? Janë disa fondet të bashkimit evropian që
i stimulan komunat ndërkufitare që të arrisin bashkëpunimin e tyre në projekte të përbashkëta. Prandaj ne kemi gjetur komunën e Komanovës që ta nënshkruajmë marrëveshjen që së bashku të aplikojmë për projekte tona të përbashkëta në programet e IPAS dhe programet tjera të Bashkimit Evropian ku kërkohet që komunat ndërkufitare të kanë një projekt të përbashkëta kështu. Ne kemi arrit një marveshje me këtë komunë dhe shpesoj shumë që ne do t'jemi përfitues të një projekti tashme për mirëmbajtjen e hapsirave tona publike me mekanizme dhe me gjona tjera. Besoj që ky projekt i hartuar së bashku me komunën e Komanovës do të përfitojmë nga programet të bashkimit evropian përkatësisht nga IPA. Kryetar, për fund, e përmendëm që këtë buxheti juaj nuk mjafton për projekte dhe nevojat. Ndihma me qeverinë, raporti me qeverinë, cilë është me Malisheven dhe andiheni pak si të vetmuar mbase me qenë se jeni vetë një subjekt në kitë Kosovën që e menagjën, pra është Nisma që e menagjën Malisheven dhe nuk është askun tjetër Nisma. Ne po mundohemi që t'i shtojmë përpjekjet tona që bashkëpunimi në mes të pushtetit lokal dhe pushtetit qendror të jetë në nivel të kënaqshëm, sepse në fund të fundit qytetarët e komunës Malisheven janë edhe të Republikës së Kosovës, prandaj edhe qeveria qendrore do duhet që komunat e tilla, sikur që është komuna Malisheves, një komunë e cila ka një histori të shkatrimit saj nga të gjitha sistemet, prandaj edhe ndihma më konkrete e qeverisë do të jetë për neve shumë e domosdoshme dhe e nevojshme që të jemi në nivel me komunat tjera përreth, sepse ju e dini që Malisheva edhe gjatë lutë ka qenë tërësisht të shkatruar edhe rimëkëmbja saj ekonomike edhe mirëqenja e sociale qytetarëve tonë është ndoshta dallon pak prej komunat tjera sepse jemi komunë që për nga zhvillimi radhitet si komunë e mesme. Bugjetin e 2022 sa e keni shpenzu, sepse ka komuna që nuk e kanë shpenzu, po thuaj si me përqindje të mëdha, si shka ke dhe i krize dhe rrëtana? Sigurisht që po bëjmë përpjekje maksimale që dhe bugjetin e këti viti të mos shkojnë suficit për ta shpenzojmë, mirë po kemi pas probleme me disa kontratet e cilat janë lidhë në vitet para prake, edhe ngritja enorme qëshmimeve, maksimale qëshmimeve ka bërë që këto të në kontratë të mos implementonë dhe operatorët ekonomik nuk kanë po të udhës që të zbatojnë ato kontratë, prandaj njëve është handicap i këti viti, po ndoshtë edhe vitit 2023, sëpse planifikime tonë a flasën diçka tjetër, ndërsa ekonomia tregot për ngritja qëshmive është duke na i shkurtuar të gjitha këto përpjekje tona. A mund tjeti nevojshëm edhe ligji që është hedhër në kuvendon se nuk ka kaluar ende që t'ja u kompenzoj me 20% me saj, këmë kuptu? Po, kemi edhe ne jemi një rrit të holësishme lidhër me këtë ligjë dhe shpresoj që Parlamenti i Republikës sa më shpej që është të mundshme që të miratohet dhe këto kontrata të nisin fillimin e zbatimet apo të implementimit, sepse kemi një handicap të jashtëzakonshëm edhe në shfrytëzimin e buxhetit, sigurisht po edhe se ato kontrata kanë vetë as në gjysë të rrugës me një fjalë. Prandaj kërkoj që qeveria e Republikës së Kosovës të ketë në konsideratë këtë krizë. A ju kanë bërë ndonjë projekt i caktuar që mundi me përmend i paralizueshëm si shkak i këtyre çmimeve? Po, trajtimi i lumit Mirusha në qendër ku kanë qenë nga buxheti i qeverisë qendrore, sigurisht edhe tranziti për rreth Malishevës ku asnjë pëllëmb nuk është investuar gjatë këtij viti. Faktikisht ne kemi pasur shumë nevojë tash që unoza tranzitit të jetë funksionale, të jetë mirë, po asnjë shkollat sigurisht i kemi edhe dy shkollat të financuar nga buxheti i qeverisë Kosovës dhe asnjë prej këtyre projekteve si vjet është punuar shumë pak, mos më thon fare. Kryetar, faleminderit shumë për kohën dhe për krejt këto të dhëna dhe informacione që i dhatë për shikuesit tanë. Faleminderit juve. Atë shikues të nderuar, ka kishim në këtë intervistë të analizojmë së bashku me kryetarin e komunës së Malisheve se Krem Kastrati, me të cilin diskutuam kryesisht për planet për Malisheven urbane, po ashtu edhe për projektet tjera të realizueshme e të ngjecura, si shkak edhe i krizave të inflacionit e sigurisht edhe për shumë projekte tjera. Faleminderit shumë për kohën e ju. Mirëmbrëmje.